Lideri opozitës Sali Berisha akuzoi kryeministin Rama se arriti të korruptojë një nga personat më të rëndësishëm të FBI-së për shkatrimin e opozitës shqiptare. Në 32 vjetorin e themelimit të degës së Partisë Demokratike në Kamës, Berisha tha se demokratët nuk doja falin kur këtë Edi Ramës. Ky kryeministër i cili për pushtetin e tij arrin të korruptojë një nga 2-3 njerëzit më transishëm për sigurinë e shteteve të bashkuara dhe të botës së lirë, e kontrakton atë me permisione të shkatrimit të opozitës, ne zotohemi këtu se Edi Rama do të bësh përgjegjës Gjermani për këte. Demokratët nuk ta falin kur këtë akt të turpshëm, antikontar, antidemokratik, antikushtetues. Çfarë përfaqëson ky njeri që përdor një aset rus për të shkatruar opozitën e vendit të tij? Ky është një armik i juaj, pavarësisht nga bindjet politike. Ky është një turp i juaj, i joni, pavarësisht nga bindjet politike. Ky do shpërur një minutë më parë, sepse është fatkeqësi e madhe kombëtare. Berisha tha se pjesë e synimeve të Edi Ramës për shkatrimin opozitës është mbajtja penge vendimit të gjykatës për vulën e Partisë Demokratike. Dhe tani, mendon se me vendime antidemokratike, antikushtetuese, duke mbajtur peng vendimin e gjykatës, t'i jap një goditje shkatruese Partisë Demokratike. Kjo nuk do ndodhë kur. Berisha përsëriti kërkesën për dorëheqjen e menjëhershme të Edi Ramës. Edhe njëri kërkoj, t'jap dorëheqjen, se asnjë alternativë tjetër nuk ka. Partia Demokratike angazhohet në një betejë finale, betejë me të cilën ajo ka si qëllim madhor rikthimin e votës lirë për shqiptarët. Duke folur për zgjedhjet e 14 majit, Berisha shprehu bindjen për fitoren e kandidatit të opozitës për bashkinë e Kamzës, Arjan Hoxha, edhe kishte një mesazh edhe për kandidatin socialist Rakip Suli. Rakip numro ditët. Me 14 maj, bëju gati dorëzorçilsat dhe të pret ai fat të cilin i ke përgatitur vetes.